Në hall të madh tash kem ra, kësi gazepit kurr s'kom pa. Me qenë sot thjesht shqiptar, prej dy anëve je i sharë. Sot me e folë realitetin, me mendua veç për shtetin, mos me mbajt krah e me qenë real, kanë me të thanë që je banal. Si pozitë, si opozitë, në shënjestër kanë me të qitë. Për me folë sot të vërtetën, në shënjestër e qet veten. Aq shumë jem përça, të dy anët kanë me të sha. Dyja palët kanë ithtarë, pa një, pa dy, të thonë tradhtar. Me komente turli, turli, fill thonë, je ka punon për Serbi. Si s'ju pëlqen se çka thua, menjëherë kanë me t'akuzua. Të ka pagua kjo parti, je ty e ba shumë tradhti. Pozitën sot me e kritikua, aty ku ajo ka gabua, s'të lanë për njeri e të bajnë batare, si të kishe e ba tradhti kombëtare. Bane e kritikove për gabime opozitën, duke qa rrinë gjithë ditën. Ti je kundër UÇK-së të akuzojnë, e edhe menjëherë të kërcënojnë. Çka po ndodh kështu me ne, nuk po mendojmë për atdhe, të përçamë në parti e grupe, jemi ba si strajcë magjupe.